Mu një falenderoj që ju vazhdimisht prekni një temë shqetësuese, që është njohja e mirë e gjuhës shqipe, standardi gjuhës shqipe. Kështu që ju përgëzoj që Euronews vazhdimisht e kanë vëmendje këtë çështje, sepse është nga çështjet që ka interes për, le të themi, formimin e brezit të ri, por edhe për ruajtjen e identitetit kombëtar, sepse është një nga shtyllat e formimit të njerëzit. Gjua, pra për të qenë një shqiptar i mirë, një shtetas i mirë Republikës Shqipërisë, duhet njohësh mirë gjuhën tënde, ta përdorësh mirë, dhe sigurisht ta përdorësh mirë në nivele të ndryshme dhe në ato që ne quajmë regjistra gjuhësore. Pra, a din të rinë të shkruajnë mirë me shkrim dore? Kjo është një çështje për cilën unë nuk është se kam bërë hulumtime të rëndësishme, unë i gjykoj ato nga provimet e studentëve, sigurisht që në pjesën më të madhe të rasteve ata punojnë në të gjitha detyrat paraqiten me kompjuter. Të përgatitura në kompjuter, ndosë sot e kemi ndryshuar atë marrëdhënien, ja kërkojmë me në përmjet, kemi punuar 2 vjet online, që ishte sistemi Teams, me cilin punuam, ku ata kështë mundësi që ti ngarkonin sistem dhe trueshen dhe tyrat, që me shkrim dore është vetë momenti i provimit, ku sigurisht vjen re gabime pa fund, por përveç gabimeve pa fund vjen re dhe probleme konceptuale të rënda. Unë po ju përmend një rast të fundit që më ndodhi me një nga provimet, një nga rregullat kryesore të drejtshkrimit që gjithë studentët e gazetarisë dinë, është kur zanoria e ndiqet. Në disa raste ma kishin shkruar zanoria e përndiqet. Që tregon që ka një mangësi formimi gjuhësor, sepse të mos njohësh as kuptimet e fjalëve është kjo shkon për te mos njohësh rregullat drejtshkrimore. Si vin studentët? Lënë për të shuruar. Pra, niveli njohjes së rregullave të standardit, përdorimit të tyre si duhet, është i lidhur ngushtë me faktin që kanë një mungesë leksiku, kanë varfëri gjuhë. Dhe besoj që varfëria gjuhësore vjen së rezultati mos leximit, pra ka një mungesë interesimi ndaj njohjes së veprave të letërsisë shqipe, të autorëve, jo vetëm letërsi, po diplomaci, publicistik, veprat historike, të cilat zgjerojnë diapazonin e njeriu. Dhe nga ana tjetër ka indikim të jashtëzakonshëm gjuhës angleze, duke qenë se formimi i tyre i përditshëm është nëpërmjet videove të YouTube-it. Madje edhe anglishtja që ata që brezi i ri besoj sot di, është anglishtja e YouTube-it, e atyre videove dhe mund të jetë dhe një lloj jargoni. Pra ndoshta atje profesorët anglishtes duhet bëjnë studim për të kuptuar cili është niveli real i anglishtes. Është anglishtja e folur apo është anglishtja Ju ka ndodhur që të lexoni në provime që ju vjen më mbar ta thonë një fjalë anglisht se sa ta thonë shqip? Shiko, dikur dhe ne kemi përdorur këtë e në italishtes kur mbanim shënimin leksion sepse ishte shumë e kollajt për të shkruar, ishte ajo eja me një shenjë sipër. Pra, krijohen ca mekanizma nga gjuhët e tjera. Jo, nuk e kam hasur. E barazitepshme me është. Me është. Po, ne përdornim atë shenjën e ose në vend të dhes. Ka njerëz që përdorin në të shkruar, ata bën shumë kujdes provimi që është provimi i gjuhës shqipe dhe din që mund të penalizohen për mos përdorim i gjuhës, nuk përdorin fjalë anglisht, por e ndjen që në anglisht ja kanë dikin më. Pjesa tjetër kemi vite që e themi, është problemi i teksteve mësimore që në lëndë ndryshme janë me gabimesh, problemi mos njohës mirë së gjuhës shqipe dhe nga mësuesit. Keni parasysh që nxënësit studentët në Universitetin e Tiranës vinë në mas të madhe dhe nga rrethet, pasi një pjesë e mirë e studentëve të Tiranës, nëse të Tiranës largohen për studiuar jashtë Shqipërisë, dhe duke qenë se në rrethet po ka një tkurrje të jashtëzakonshme të numrit të nxënësve, sigurisht dhe niveli i mësuesve ndoshta unë nuk po i paragjykoj, por ka një rënje sepse mësuesi jep disa lëndë bashkë etj. Etj. Pra gjitha janë komplekse. Media ka një rol të jashtëzakonshëm, ne e kemi prekur dhe herë të tjera. Në media, sigurisht, sidomos ato telenovelat apo veprat e përkthyera lënë shumë për dëshëruar. E para sepse përkthehen në kohë rekord për t'ju përshtatur shpejtësisë me cilën publikohen filmat apo emisione dhe e dyta sepse nuk besoj se ka një vëmendje ndaj mënyrës si përdoret gjuha. Kështu që është një situatë komplekse, nuk po kaloj këto shkresat e administratës shtetërore që dhe ato janë në gjendje shpeshherë mirërane. Nuk ka rëndësi administratës shtetërore në përgjithësi në vite po flasim, dhe për pastaj tek botimet e ndryshme që bëhen jo nga shpipotuese të mira, të cilat kanë krijuar një emër, të cilat lënë shumë për dëshëruar. Pra jemi në situatë komplekse, ku sigurisht gjuha nuk është në vëmendjen e dur për shkaqe të situatës politike, ekonomike, për një mosdëshirë ndoshta të jetuarit në Shqipëri, për një dëshirë të largimit nga Shqipëria. Pra për parësi që individet kanë raport me jetën e tyre dhe me njohjen e një gjuhe të dytë që mund të jetë më e vlefshme për jetën e tyre si shqipja çon dhe në këtë situatë ku jemi.
I rikthejmë edhe një herë provimeve, cilat janë gabimet më të zakonshme që ju vini re në shkrimin e studentëve. Zakonisht është përdorimi i shkronjës i zanores, që që me gjithë të gazetaria ne bëjmë një semester të tërë duke u marrë me shkronjën në, ja kushtojmë shumicën e kohës shkronjën së, sërish ka problem. Është përdorimi, është masivisht përdoret gabim, dhe ka një, se duhet parë se ku përshkon prirja, se ndoshta regula ndryshon varësisht saj, por ka një problem për gjithë shumë, atje ku e keme heqin, atje ku nuk e ka shtojnë, për shumë shqipëtar, tregëtar, ja ushtojnë masivisht këto ëtë, atje ku është miqësia, për shëndesi që duhet e heqin. Kështu që nuk mund kemi dhe një studim një fillë që tu a shiko, kjo regula ka nevojnë, bas 50 vitesh të miratimit regula të rishkrimit të ndryshojnë, pasi realisht është e kundërt, ose këto shkronjat me e mendje, qenje, vend e tjerë, prirja sot është drejt ësë, pra dhe atje ku ti mendonë se kjo është nga regulat kërësore, është shumë e vjetër si regulat që janë Komisja Letrare Shkodrës. Pra, prirja është e pa kuptushme, nëse ka një, nëse ti thuaj që në të folur unë do ta, okej, njerëzit sot flasin më shpejt, ndoshta ja rëgjohet, dhe regulat duhet të shkojnë drejt saj, por nga ana tjetër shikojnë që ata e shtojnë. S'po flas për përdorimin e shkollës së madhe që e kemi bërë dhe çështje tematike misioni, tabelat e rrugëve lëmë për të shëruar, tabelat e këtyre zonave arkeologjike janë të gjitha për t'u ribërë, për t'u ndryshuar, tabelat e reja që vendosen nga bashkia në ato që janë rruga Elbasanit dhe për Durrësit, mungon eja, pra kanë arritur deri në heqjen e es gjinores që pa kuptim, pra janë pa fund gabimet të cilat hasemi për ditë. Po për shumë në shkurtime, DMT, ÇPB? Nuk e përdori në të shkruar në përprovime. Ne nuk e gjykojmë gjuhën e përditshme të shkruarit, sepse gjuha është kod komunikimi dhe njerëzit në të shkruar kanë drejtën e tyre ku për shpejtësi ta përdorin dhe DMT dhe ekziston është fjalë shqipe e fjalorit shqipes dhe PSH është fjalë fjalorit shqipes. Pra ne nuk po i heqim, madje përdoren dhe në tekste DMT dhe PSH mund ta përdorësh në një tekst zyrtar dhe shkencor, nuk ka pavarësisht se shkohet drejt për shembull, por është fjalë që përdoret. Nuk është ky problemi, por këtu ka kaluar tek dhe këto FLM, KLM që janë shkurtesa, i kanë gjuhët e tjera. TVB ka qenë italisht, është bërë Tivoli Obene, është bërë përdoret gjithësisht. Pra nuk është ky problemi. Problemi është ku përdoret dhe si përdoret dhe shqiptarët përgjithsisht nuk ndajnë atë regjistrin gjuhësor. Është njësoj si në komunikim. Ne politikanët shqiptar flasin njësoj si në parlament, si në studio, si në jetën përditshme. Nuk ka një lloj nivelimi të gjuhës. Gjuha përdoret ndryshe në institucione ndryshme. Pra, flasim për standardin, flasim televizion, në institucione arsimore, institucione politike, institucione zyrtare, nuk flasim për jetën e përditshme. Ne bashkë mund flasim pasi mbaroi emisioni në dhe në jargon, askush nuk na ose në dialekt, askush nuk thotë të mos ndodh. Po kur flasim për shkrimin drejt shkrim, duhet zbatuar rregullat e drejt shkrimit që janë në fuqi sa kohë janë këto, kur të ndryshojnë do të ndryshojnë. Pasi nuk ka një ka studime për ato që duhet ndryshuar, për shembull, po e themi, ka rregulla të cilat duhet ndryshojnë, festat zyrtare në Republikën e Shqipërisë kanë ndryshuar prej vitesh, në ndryshkrim janë ende festat e vjetra zyrtare, me ndryshimet që janë bërë, duhet të shkruhen ndryshe. Festat fetare, Shqipëria dikur ka qenë një vend i veçpallur, ateist, bajrami, Krishtlindjet, Pashkë shkruheshin me vogël, sigurisht tani shkruhen me të madhe, dhe kjo është bërë për te ndryshkrimit. Kështu që ja nuk quhet shkelje normës ndryshkimore, se hyn në një rregull tjetër që thotë festat zyrtare shkruhen me shkruhen madhe. Pra sigurisht ka ndryshime nga normativa e 72-shit, gjëra për të ndryshuar. Por në thelb ka një mosnjohje të këtyre rregullave. Dhe problemi është sa masa do të merren, po flitet për ekzistencën e një ligji për mbrojtjen e gjuhës, për mbrojtjen e gjuhës shqipe. Gjuha shqipe nuk ka nevojë të mbrohet me ligj, por le të themi për të respektuar normativën ndryshkimore, sikurse kanë dhe shtetet e tjera që kështu i kanë ruajtur normativat e tyre ndryshkimore, siç ka Italia, si që ka Franca, që një akademi e tërë franceze meret me rishikimi e norma. Po kur flasim për norma, nuk është vetëm çështja e normave, janë huazimet nga gjuhët e tjera, cilës duhet të vendosen me fjalë shqipe si duhet. Pra është një mori, dhe duhet ketë një numër më të shtuar të punonjësve të instituteve shkencore, që të meren pikërisht me çështjet e gjuhës shqipe, që t'ju vinë në ndihmë edhe mësuesve, arsimtarëve dhe gjithë njerëzve. Mendoni që është i nevojshëm në këto kushte ku është gjuha shqipe një ligj për mbrojtjen e gjuhës dhe një qoftë forcimi i Institutit të Gjuhësisë apo krijimi një institucioni si ajo që thatë ju që e ka Akademia Franceze që merret me rishkrimin apo me gjetjen e fjalëve në atë gjuhë, të fjalëve të huaja që futen në këto kushte ku jemi?
Shiko, pa diskutim që sa më shumë të funksionoj, sepse ligje ka, le themi, detyrimi i çdo institucioni është përdor sak gjuhën standarde. Po, dhe pas të vjen shkesa Ministria Kulturës. Dhe nuk ka nevojë të kaloj me ligj, por sa kohë që kjo nuk zbatohet, atëherë shteti duhet të ushtrojë mekanizma të tjerë përforcues për të thënë, shiko, zyrtarët e administratës shtetërore duhet të dalin të minimalisht pa gabimet rishkrimore. Duhet pa tjetër vëmendja mediat. Nëse televizionet krijojnë probleme, sepse AMA monitoron sigurisht dhe çështjen etikës e komunikimit, dhe ne nuk vlasim që kur të dalin analistët në televizion të përdorin standardin, askush nuk kërkon këto. Po, nëse ka titra të shkruar, nëse ka emisionet përkthyera, duhet të respektuar normativa standarde, se formimi gjyqësor i njerëzve masivisht realizohet dhe nëpërmjet kësaj mënyre. Ne kemi bërë studim me AMA dhe unë e ka përmendur edhe herë të tjera, që datat të cilat dalin në këto kanale televizive të lajmeve janë të shkruar me atë vizën e pjerrët që vjen si rezultat automatik i një sistemi që ata kanë që data bëhet. Por kjo është në kundërshtim me rregullën e drejtshkrimit që i kërkon me pikë. Tani ose rregulla do ndryshohet të bëhet me vizë të pjerrët, ose teknologjia të përshtatet rregull. Ose ditët e javës me drejtshkrim shkruajnë në shkronjë vogël, atë janë të gjitha shkruar me shkronjë të madhe. Dhe njeriu kur e shën 24 orë që shkruhet me muaj të me shkojnë të madhe, fillon e shkojnë me shkojnë madhe. Pra ka një mos, le themi, përputhje, dhe kjo duhet të njëjtësohet në të gjitha media në mënyrë që dhe formimi gjyqësor të jetë i njëjtë, se nuk ka si qytetari të ndaj kush e ka të drejtë, jo çdo kush ri hap drejtshkrimin për gjithçka. Kështu që besoj se është momenti i duhur, institucione gjyqësore duhet të shtohen me specialistë gjuhës, pasi është e nevojshme. Unë nuk jam për pastërti gjyqësore absolute, është e pamundur në gjitha gjuhë, se kjo vjen se rezultat i zhvillimit teknologjik të botës dhe nuk mund të ndjekim pa fund me përdicime, por përdicime duhen bërë. Dhe një numër më i madh punojnë si të interesuar për gjuhën Shqipe, do t'i japim vlerë dhe dokumentimit gjuhës Shqipe, për dokumentimit standardit dhe jargonit. Që që besoj ka vënd që të ketë zjerime të instituteve që mere me gjuhën Shqipe. Apo bëhet mjaftueshëm në këtë aspekt? Bëhen mjaftueshëm kërkime serioze dhe a ka mjaftueshëm fonde për këtë? Kërkime serioze bëhen, përgjithsisht ne studimet i kemi bërë në mënyrë individuale ose departamentale, por jo me një pjesë ka pasur ndonjë projekt dhe me fonde, përgjithsisht ne kemi bërë vetë pa mbështetje financiare. Pjesëmarrja jonë për aktivitetet ndërkombëtare ka qenë pa mbështetje financiare, le të themi të vërtetat. Por studime bëhen nëpërmjet temave të masterit, nëpërmjet temave të doktoraturës, bëhen nëpërmjet punimeve tona që marrin pjesë nëpër konferenca, ka debate, turizma të rrumbullakta. Pra nuk është se këto gjëra që them unë i thot çdo person i cili merret me gjuhën shqipe. Sa dëgjohet dhe cili është hapi tjetër? Pra ku po shkojmë dhe cili është synimi i qeverisë shqiptare, shtetit shqiptar për të krijuar një qytetar të ri shqiptar të mirë formuar gjuhësisht? Ky duhet jetë fokus, sepse është çështje fokusi dhe përparësisht të qeverive. Ska rëndësi cila qeveria, cili ishte emri i drejtuesit të shtetit. Rëndësishme është që fokusi të mbetet, sepse italianët apo gjermanët apo francezët e ruajnë gjuhën e tyre vetëm përmjet pastërtisë, nëpërmjet përkthimit të terminologjisë. Gjermanët po studiojnë Gjermani, termat janë të gjitha të përkthyer, edhe oksigjeni dhe hidrogjeni janë të përkthyera. Pse? Sepse për ta gjermanishtja gjëja më me vlerë që ata kanë, shtetësia gjermane, gjuha gjermane. Të njëjtën mendësi duhet kemi edhe ne që pavarësisht sa vlerë ka pasaporta shqiptare, po të jeni shtetas Republikës së Kipris është një gjë me vlerë. Të flasësh gjuhën shqipe është një gjë me vlerë, sepse është një nga gjuhët më të vjetra indo-evropiane që na bën ne krenar, sepse jemi një qytetar të vjetër, banuesit e vjetër, po them qytetar të kontinentit të vjetër evropian. Kur vjen puna tek dëshira për të shkruar mirë, gjithë duan të shkruajnë mirë gjuhën shqipe, edhe të rinë që ne pam, thoshin, "O po, unë kështu e di, pse nuk shkruhet kështu?" Dhe duan që të mësojnë të shkruajnë mirë, po aty për shkak të kuptojnë gabimin. Aty për aty e kuptojnë gabimin, dhe për shkak të gjithë atyre që ju thatë që nga formimi, që në klasat fillore dhe pastaj në gjimnaz, nuk kanë pasur mundësi që ta mësojnë se aty mësohet gjuha. Cila është këshilla që juve ju jepni studentëve, duke se bërin gabim juve ju apo jo? Mirë. Juve ju jepni studentëve në fakultet kur duan të mësojnë gjuhën mirë me gjithë këto mangësitë që mund të kenë të mbartura nga mirë, meqense më të bëra gabim se s'dua ta bëj mormësimi. Kush ju ju jepni E kuptova, ja, edhe unë e kuptova pasi e bëra gabim këtë gjë. Po dëshira e mirë për të mësuar ishte. Shiko, kur ne flasim për dorimin e gjuhës, ne flasim për dorimin e saktë të gjuhës. Shiko, dhe këto format janë forma
problematike. Trajtat e shkurtra janë forma problematike. Kur ne kemi bërë, po, për shumë sot ka një priri që ajo trajta shkurtër e dhanores, kujtat i thash atyre, ka ia po merret dhe për atyre. Dhe përdoret shumë pak uja, u thash atyre, se sa i thash atyre. Do shta në një perspektiv kjo do ndryshoj, do shta do jetë ia që do mbizotroj. Për sot është ende në atë... Në le të themi përdorimin e gabuar, konsiderohet përdorimi i gabuar. Çfarë këshille ju jap atyre që duan të mësojnë apo atyre e para të lexojnë? Pra leximi i letërsisë artistike i autorëve më të mirë shqiptar i formon ata gjuhësisht që të përdorin bukur gjuhën shqipe, të përdorin fjalë të vjetra të shqipes, të cilat janë në përdorim po janë në përdorim pakët, pra si për shkak të fokusit tek disa tema të cilat rrotullohen rreth të njëjtit njerëz dhe që shfaqen në ekranet, bën që të ka një varfëri leksiku dhe për shkak të debateve që fokusohen tek tek fjalët bazë të gjuhës. Ndërkohë që letërsia të zhvillon sepse çdo shkrimtar është përpjekur të sjellë një fjalë të re, çdo shkrimtar është përpjekur të risjellë një fjalë të vjetër shqipes të harruar. Kështu që ka shumë mënyra se si pasturohet, por kjo është nga mënyrat që ta pasturojnë. Tjetra, ndryshkimi i gjuhës shqipe është për të gjithë, e keni në faqet, e keni mund ta gjeni shumë nëpërmjet faqeve të internetit. Nuk ka nevojë të hapen librat nëse s'duan, fjalori i gjuhës shqipe është në internet. Kështu që mjafton dëshira për ta bërë. Tani pjesa tjetër shumë e rëndësishme është, a vlerësohet më shumë një punonjës si shteti shqiptar i administratës shqiptare që e flet mirë dhe shkruan mirë gjuhën shqipe, apo ai që nuk bën asgjë? Ktu fillon meritokracia. Pra nëse në administratën zyrtare shtetërore do të ketë një provim gjuhës shqipe hyrës për çdo që punsohet dhe të vlerësohet puna e tij, jo vetëm si specialist i mirë, por se dhe si njohës i mirë gjuhës shqipe, sigurisht që do të vlerësohej nga njerëzit që thoshë unë duhet ta bëj. Pra ajo domosdoshmëria është një element shumë i rëndësishëm që të bëjnë të bësh diçka. Dhe e rëndësishme është që ata që punsohen në institucionet gjuhësore, redaktor apo korrektor gjuhësor, të jenë më të mirët dhe të jenë të kujdesur që çdo shkresë që del të dalë në një formë dinjitoze për një shtet dinjitoz, nëse duam të kemi një administratë dinjitoze. Ishte kaq e bukur dhe e qartë kjo bisedë. Shumë faleminderit për ftesën, që gjithë një kënaqësi të jemi ju të dy. Uroj shumë suksese. Gjithashtu në këtë nismë të re, besoj është për gjuhën shqipe. Po, është një nismë re për gjuhën shqipe, ne do t'i kushtojmë një rubrikë të veçantë një herë në javë. Do ta kemi çdo javë. Në vjen mirë sepse besoj se kemi diskutuar në emisionet e mëparshme, vjen mirë që e merrni në konsiderat dhe që keni krijuar këndin tuaj të një gjëje që ka shumë vlerë për qytetarët shqiptar dhe rinin. Dhe shpresojmë që të shërbej për mirë, që ne të mos e harrojmë se si shkruhet apo edhe fjalët e rëndësishme të vjetra që të urojmë. Është një vlerësim pozitiv, është një ngjarje e rëndësishme që çdo media të ketë vëmendje ndaj gjuhës shqipe, kështu që përgëzimet e mia dhe ju uroj shumë. Faleminderit edhe ju për kontributin që patët në krijimin e kësaj rubrike.